Taekwondo është sport ku ndërturën teknikat e vetëmbrojtjes me sport dhe gimnastik. Taekwondo u referohet arteve marciale dhe së pari u zhvillua në Korenë Jugore gjatë viteve 1950 dhe 1960. Nga ku rrjedh edhe vetë emri i këtij sporti, Taekwondo, kuon luft do disiplin ose rrugë. Ky është një art marcial i cili u zbatua në ushtrinë koreane, po ashtu edhe në organizata civile, shkolla dhe universitete. Është një prej arteve më sistematik dhe shkencor i traditave koreane që trajnon trupin dhe mendjen. U bë event olimpik që nga viti 2000 dhe është një nga sportet olimpike me më së paku lëndime. E ky sport i cili është i njohur në të gjithë botën, në Prishtinë po aplikohet që nga viti 1998. Arët para se me shku në Gjermani, unë kam servit karate dhe e kom doshtu në shpirt dhe e duente. Mirë po, kur kam shku në Gjermani, nuk kam gjithë karate edhe kam vazhdu me taekwondo. Ma vonë, mas një kohë, kur jem këty këto, në Kosovë, nuk e di që mentaliteti shqiptar është shumë i përshtatshëm për arte marciale, atëherë unë jem angazhu me njëherë me atëherë u quajtë ke Federata e Sportit të Kosovës, në krye me Ismail Kasumin e Jup Mazjerin edhe Sedi Spladim Bjamnin se ka pas. Edhe së bashku me ta kemi tentu që me hap klubi sa ma shumë duke i kyq, duke i nkuadru trenerat e karate, sepse karateja ka një gjashmëri ma tepër në taekwondo. Mënyrë që me masovizu, sepse në vitin unë erdha në 97, ndërsa në 2000 për herë të parë marke pjesë të gvandojnë luara olimpike. Për ata e pa më shumë të nevojshme që me masovizu sa ma shpet kësë formi, problemi ka qenë atër që pushtetit sërbë nuk të janë. E që nga atër, Gashi tregon se është duke punuar shumë në promovimin e këtij sporti. Në kuadër të kushteve qysh i kemi pasur dhe qysh i kemi, ne jemi mundu gjërat tonën me dhënë. Do të thotë pe 97-s kur kemi ardhur, kemi vazhdu me sportista, mande pe vitit 2000 kanë hapë edhe sportista tonë klube, kështu që jemi duke mundu vazhdimisht. Tashmë para një vit e gjysë jemi edhe antarësu në Federatën Botërore, edhe kështu që tashtë për moment në ekzistojnë 10 klube aktive të taekwondos, ku disa klube ma shumë, disa ma pak, në varsisht edhe pe kushtet që i kanë, sepse fatkeqësisht klubet e taekwondos nuk janë në gjendje të mirë sa i përket pajiseve dhe tash kur mungojnë pajiset mandej është ma vështirë dhe më bo masovizimi i këtij sporti. Megjithatë ato shpresojmë që tash duke i paramendu garat edhe mundësitë që kemi tash pas antarësimit edhe shpresojmë që edhe Ministria e Kulturës do të na përkrah më shumë. Atëherë në kuadër në bazë të rezultateve që arrim, atër shpesojmë që edhe masoviteti me qenë më i madh. Pavarësisht se ky sport nuk njihet shumë nga qytetarët, sipas Gashit është një sport mjaft atraktiv për të gjithë ata të cilët e shohin praktikimin e tij.
Madje në panajire të ndryshme, stenda këtij sporti ishte më e vizituara, mirë po sipas të parit që soli në Prishtinë këtë sport, Nuhi Gashit, mënyra më e mirë për përhapjen e taekwondos do të jenë sukseset e taekwondistëve. Nëse i shikojmë vitin e kalum, gjatë ati manifestimin që e patë Komiteti Olimpik, nëse s'ga bëjt dikun në shtator, kur ishtë, kam prezentu në qytet, kam prezentu në përgjithsi gjitha federatat të tyse. Lirisht mund me thonë se tenda ku kemi qenë na të demonstru gjatë tënë ditës ka qenë me frekuentumja pe gjitha shkollave. Sepse ka qenë ma, ka pos atrakcion, ka pos, atër me këtë rast ka pos të interesim atë ma qoftë në zonës atë shkollës, qoftë dhe të rritën dhe. Edhe kështu që tash sa është numri tyne që kanë dëgju nuk muj me thonë sakë mirë, po shpresoj që gjdo vitë ma tepër janë duke ndëgju ma shumë në bazë, gjithëherë thëmë në bazë të asoj që ata ndëgjujnë për rezultatet garuzve tonë. Vetëm vitin e kalumi kemi pos vetëm si akademi e jona, këtë akademi e artë marqërë Prishtinë, ka posë më shumë se 80 medale. Edhe ato vetëm në arena ndërkombëtare, duke mos i llogarit garën kampionatin e Kosovës. Atëherë edhe normal që në bazë të aktivitete, atëherë edhe mundësia është më e madhe që me ndëgju qytetarët mirë, po në njëjtin kohë edhe mediat këto gazetat mund me ndiku që qytetarët me ndëgju sa më shumë, më njëfru sa më shumë për të kërë. Ndër të parët që u interesua për këtë sport ishte Valon Osmani, i cili sot është ndihmës trajner në klubin e arteve marciale Prishtina. Si pas ti, taekwondoja është sporti më atraktiv prej të gjitha arteve marciale. Edhe të e kinë të trenon, 4 rof, a e këtu mësë, a ko të kush me piti shka? Vazhdoj. Dhe me zelë duhur. Taekwondoja është për sportet luftarake edhe hynë kadrë të sportet olimpike. Karakteristikë është se për sportet luftarake është sportin ma atraktiv nga gjitha. Ka pjesëmarrje të shumtë nga dy gjini. Zakonisht e kanë kompleks, sidomos gjinia femërore, që me aplikimin e sportet, do më thonë, shkojnë, frigohen deformimi trupit. Në taekwondo është e kundërta, do më thonë, ndihmon. Edhe në formim trupit, edhe në shëndet, edhe normal që stimulon talentet e ndryshëm në këtë sport. Sipas Selmanit, filozofia e këtij sporti është shumë e rëndësishme edhe për të kapërcyer çdo sfidë që mund të paraqitet në jetë. Normal që ky sport është dallon prej sporteve të tjera për shkak filozofisë tina, përveçën e përgatit, domethënë aplikuesin teknika, forcë, e ka edhe anën spirituale që e qetëson njerin, domethënë ndihmon me qenë shpirtnisht mirë, edhe i përgatit të ndihmon çdo sfidë të jetës e përgatit njerin. Karakteristikë sigurisht që është këmba, edhe andaj edhe është prej sporteve më atraktive në botë. Selmani konsideron se garuesit e Prishtinës dallojnë edhe prej garuesve të tjerë ndërkombëtar për shkak të përkushtimit dhe seriozitetit që kanë. Prishtina ka traditë të hershme, domethënë, të sporti.
Edhe unë jam një prej, do më thonë, atyre që aplikojnë edhe ushtrojnë në Prishtinë. Prishtina gjithmonë ka pas një traditë mirë, sa i përket si sportin, nas, do më thonë, sa i përket garave në Kosovë, gjithmonë është dallu, edhe, si, do më thonë, edhe në ndërkombëtarisht garus të Prishtinës, gjithmonë ka qenë dallu prej tjerëve. Edhe sigurisht që kjo ka bo me ndiku që shumë prej trive ka në ardhen me ushtru këtë sport. Një nga garueset më të sukseshme të taekwondos në Kosovë, Erendita Gërguri, tregon për fillimet e saj në këtë sport, para gjykimet nga rreti si dhe përkrahjen nga klubi. Kam jetu një kohë në Zvicër, atje ju mirë pak me sport. Kur vendosëm më këthi këtu në Kosovë, një familjari imi, një afert, mor baba e vetë, shprej dëshirë me marrë me këtë sport. Edhe unë fillova me të, edhe kur e dha mu duk sport atraktiv, unë pëlqej, edhe fillova me me të këndu. Fillim, patën thonë, lesët i themën, po tani normal me ku e kuptum që e përdu këtë sport edhe kom vendos me vazhdu shumë, më mirë në këtë sport edhe më kam pranu shumë mirë. Më kam përkra, është pak problem, po më kam pritë të shumë mirë, që sa i përket klubit këtu, nuk më pas këtë farë probleme, më kam pranu shumë mirë. Target grupi këtij sporti pa dyshim se janë të rinjtë. Në mesin e 60 garuesve të Akademisë së Arteve Marciale Prishtina është edhe besporti, për të cilin ky sport është bërë pjesë e jetës së tij nga mosha 7 vjeçare. Është një sport luftarak shumë i mirë. Në katër hekë që është me kom, ka klasa e parë. E këm po të ushtru edhe këm fillu më interesu rrët të sporti. Pasaj këm fillu më mirë edhe vetë me këtë sport. Tërë sot dhe këm një karierë të mirë, shpresoj me më rrë ale ma shumë. Tena është sport i ri, shumica nuk e kanë ditë. Dë njerëzve u doshtë mi thonë që është si lloj karates. Pasaj mi a spjegu ose tjerë që e kanë njoft, e kanë di që është ngjashme me kickboxin, po ka dallim. Karakterizën se është atraktiv në stop, ki punë me kom, edhe në stop ki me reziku në luft, goditi me rëtullim e senet në ndryshme. E në këtë klub ka edhe garues të cilët janë dëshmi e sukseseve ndërkombëtare të taekwondistëve Prishtinas. Unë kam fillu në vitin 2008 me taekwondo. Kam pasur disa suksese për vitin 2008 dhe në vitin 2013 në brenda Shqipëri, Malzi, Maqedoni. Por në vitin 2013 kam marrë pjesë në kampionatin Ballkanik, ku ka për jetë parë për mu një kampionat shumë i fortë, që është kampionati Ballkanik, dhe nuk kam arritur që të siguroj medalje. Por në vitin 2014, pas shumë stërvitje të tjera, ne kemi arritur që në vitin 2014 kam arritur të siguroj medalje në vendin e tretë në Ballkan. Ndërsa vitin 2015 kam filluar me në Turki, kur ishte kampionati Europian për fëmijë, kampionati Europian i klubëve për neve dhe Turkish Open. Ku në kampionatin Europian kam arritur që të dalë i tretë dhe të fitoj medaljen e bronzë. Bravo!
Ta të rinë entuziastë dhe adhuruës të taekwondos shpresojnë që shumë shpejt talentin e tyre ta shfaqin edhe në garat ndërkombëtare. Ata janë duke pritur që të marrin pjesë në lojrat olimpike Rio 2016, megjithatë edhe nëse për këtë vit ëndra atyre nuk realizohet, ata thonë se nuk do të dorëzohen dhe do të punojnë edhe më shumë për lojrat olimpike 2020.